Përshëndetje shikues të rëndë të Gjirokastrës, do të jemi bashkë me ditarin informativ lajmë shkon ndër të tjera dyftoja të ndiqnit. Bashkia Gjirokastër nis punën për hartimin e projekt buxhetit të vitit 2023 dhe atij afatmesëm 2023-2025. Në këtë kuadër ka nisur edhe dëgjesat publike ku pjesë u bë edhe kreu i bashkisë Flamur Golemi. Nga njësia administrative Antigone, Golemi tha se prioritet do t'i kushtohet infrastrukturës rrugore, asaj mjedisore dhe sektorit të bujqësisë. Nxënësit e fshatrave Kamçish dhe Toç në bashkin Memalia i po përballen me mungesën e transportit për në shkollë. Prej nisjes së procesit mësimor këta fëmijë po i sigurojnë transportin në mënyrë private. Vera dhe rakia të prodhuara në mënyrë artizanale janë një traditë tuajse e çdo shtëpie në fshatin Saraqinisht. Kushtet klimatike kanë favorizuar vreshtarinë në zonën e Antigones, ndërsa banorët me mjeshtrinë e tyre prodhojnë produkte aq të njohura të zonës. E re në mosh, e re në profesion, aktoria Leida Çeli është bërë pjesë e trupës e teatrit Zini Sako dhe performancën e parë të saj e shënoi në fillimin e këtij sezoni artistik. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Bashkia Gjirokastër nis punën për hartimin e projekt buxhetit të vitit 2023 dhe atij afatmesëm 2023-2025. Në këtë kuadër ka nisur edhe dëgjesat publike ku pjesë u bë edhe kreu i bashkisë zoti Flamur Golemi. Nga njësia administrative Antigone, Golemi tha se prioritet do t'i kushtohet infrastrukturës rrugore, asaj mjedisore, por edhe sektorit të bujqësisë. Në kuadër të hartimit të projekt buxhetit për vitin 2023 dhe projekt buxhetit afatmesëm 2023-2025, Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës, në praninë e kryetarit të bashkisë Flamur Golemi, kanë nisur dëgjesat publike në njësitë administrative. Është zhvilluar në njësinë administrative Antigone dëgjesa me praninë e kryetarëve të fshatrave dhe banorëve. Gjatë këtij takimi janë diskutuar problematikat më madhore që zonat rurale të këtyre njësive për të marrë zgjidhje nga instancat përkatëse. Jo më pak të përruhet se ishte situata sa del këtu pas fshatit të proj edhe ne kemi pastruar disa herë në fakt. Disa herë kemi qenë aksion, disa herë kemi pastruar, duke filluar që sot pas këtij takimi edhe do mblidhemi prap astrit pas dy javësh për të parë situatën. Më mos abim thjesht takim rutin, hajde të flasim për gjëra të mëdha që do bëjmë ne në Asim Zeneli edhe në njësinë Antigones, ku ne nuk marim edhe menaxhojmë siç duhet plerat. Kemi patur një sezon turistik të mbar, me më shumë se 150.000 turistë deri tani, dhe shkojmë drejt 200.000 këtë vit, dhe nuk është merit thjesht e Gjirokastrës, Kalas, pazari, ndryrjeve që janë bërë në qytet, por është merit pa tjetër edhe gjithë resurseve që mbanë kjo zonë. Dhe kjo është një nga xhevairet në kurorën dhe në qafën e bashkisë Gjirokastrë. Tre kosha do lihen në Saraqinisht, dy në Tranoshisht, dy do lihen në Krin. Për kullot, Argjeleko se ka planifikuar fare një. Edhe ne kemi 50, kemi 50, pjala vjen, kemi në ajlop, po një copë të lirë e duham. Mundësisht, të vizetohet me pronari. Ato pishat janë aty, këtë proj, deri më të dalë të fshatit, tjetë zonë e lirë, kanalet janë rafshuar. Pipo, parcilat janë të dranazhuar. Ujtë e kanalit, vjen e kësë buron në mes parcilës. Dëgjesat publike do të zhvillohen edhe në njësitë tjera administrative. Nxënësit e fshatrave Kamçisht dhe Toç në bashkin Memalia i po përballen me mungesën e transportit. Prej nisjes së procesit mësimor, këta fëmijë po i sigurojnë transportin në mënyrë private. Banorët e fshatit Kamçisht vijojnë të kenë të bllokuar rrugën e tyre, e cila është me shumë vështirësi për t'u kaluar. Edhe ne me automjetin ton deri në një farpike kemi mundur të vim. Ndërkaq një shqetësim duket se është për fëmijët e këtij fshati, të cilët u duhet të udhëtojnë dhe të shkojnë në shkollën e cila është në Qesarat. Në këtë mënyrë janë vetë prindërit që investojnë në mënyrë private, duke vënë makinat e tyre në dispozicion që ata të shkollohen. Situata është e njëjtë edhe për fshatin Toç, ku nxënësit duhet të ecin me këmbë më shumë se 4 kilometra për të shkuar në shkollë. Kjo lëvizje është mjaft e vështirë teksa presim stinën e dimrit mes shirave dhe të ftohtit. Në çfarë klasi je ti? Në të gjashtën. Ku e bën shkollën? Në Qesarat. Dhe ti je vetë këtu në fshatin
Toç. Toç. Po. Është pak larg shkolla. Po, është. Çdo ditë e bën me këmbë këtë, në shi, në breshën e të ftohtë. Po, gjithë ditë. Ka fëmijë të cilët ecin me këmbë drejt shkollës? Qesarat. Po. Është larg kjo dhe është vështirë për ta kur ka shiell, breshër? Po, është. Është e vështirë. Po. Nuk është vënë asnjëherë një furgon për nxënësit e këtyre zonave? Nxënësit ikin nga shtëpia e tyre deri poshtë në te magazia. Edhe pasaj me një furgon dhe veni Qesarat. E kuptoj. Por këto makinën që do marrë është i sot, e paguani privatisht? Po. Privatisht? Po. Edhe nxënës të tjerë këshu e kanë zgjidhur duke paguar vetë lek nga xhepi? Po. Banon në fshatin? Toç. Toç, në që klasje? Në vitin e fundit, vitin e 12. E vete me këmbë deri poshtë? Deri poshtë. Shi, breshër? Qatë birë. Qatë birë? Qatë tjetë. Êshtë e vështirë? Pak. Êshtë e vështirë. Ndërkaq, aty poshtë merë një furgonin? Po. A e paguani furgonin? Paguajnë. Sa është pagesa? Muajnë që dhamë ishte 15, ani që do vemi sërisht në është 22. Këtë vit është bërë 22.000 lekë? Po. Po në shi, është problem? Me çadër, çadër. Me çadër. Dhe pra furgonin e paguan vetëm për 2 km. Po, na që Qesarati deri këtu. I vetmi transporti siguruar nga zyrat arsimore për nxënësit e dy fshatrave është ai që kryhet në rrugën nacionale deri në shkollë për vetëm 3 km. Të gjendur në këto kushte edhe për faktin e mungesës së rrugës, vetë prindërit po investojnë për të shkolluar fëmijët, gjë e cila është një kosto e lartë për ta. Çdo ditë kam të gimnazit dhe të nëntëvjeçares. Privatisht? Privatisht. Asnjë ndihmë nga shteti. Fëmijët janë të detyruar të paguajnë, domethënë prindërit vet. Prindërit vet, unë jam prindër vet dhe kam fëmijë në klasën e parë. Llogaritë ngrihet nga ndeja dhe të vi këtu në orën 6:30 fëmia dhe në orën 8 vetën shkollë. 1:30 rrugë. As rrugë kemi, as shkollë kemi, as një gjë kemi. Po flasim që nga fshati Kamçisht. Nga fshati Kamçisht po vi sot. Edhe jam për dita, jo sot, po jam për dita. Sa shpenzimi që bëni? Sa shpenzimi, imaginoj, është 12 km. Vajtje ardhje, 12 vajtje dhe 12 shkuarje prap. I bje 24 km në dit. Makinat rrugë? Makina rruga është cop. Logarit, po themi që me 12 km njës është në orën 6:30 dhe të arrish në shkollë në orën 8. E bëjmë këtë se duan fëmijë që të kenë dije. Po të paguan dhe shteti fugoni, vinde i mirë dhe këtë dhe shpia, nuk i prisa t'i vërposh. Nuk ka një shkollë në Kamçisht lartë? Ka një shkollë, po s'kemi mësus. Ka një shkollë, shkolla është e rënuar, mësus t'janë lartë. Sot është e mbyllur aktualisht shkolla, nuk funksionon? Funksionon, kur vinë mësusat. Kur s'vinë mësusat, është e mbyllur shkolla. Ky problem tashmë prej disa vitesh ende nuk po merr një zgjidhje ndërsa komuniteti vijon të jetë pa rrugë. E nga ana tjetër penalizimi është drejt për drejt edhe për nxënësit e kësaj zone. Vera dhe rakia të prodhuara në mënyrë artizanale janë një tradituajse e çdo shtëpie në fshatin Saraqinisht. Kushtet klimatike kanë favorizuar vreshtarinë në zonën e Antigonesën, ndërsa banorët me mjeshtrinë e tyre prodhojnë produkte aq të njohura të zonës. Kola Poçi prodhon prej 15 vitesh, ndërsa tregon se kjo është një traditë e lashtë e këtij fshati që trashëgohet ende sot. Kur flitet për traditën, çdo shtet dhe popull ka të vetën, por nëse ndalemi tek pijet tipike shqiptare, është rakia dhe vjeshta duket se është periudha më e përshtatshme për nxjerrjen e pjesë së preferuar të shqiptarëve. Një prej familjeve që merren me traditën e rakis është edhe familja Poçi nga fshati Saraqinisht i njësisë administrative Antigone, të cilët kanë 15 vite me këtë traditë. Me vreshtari kam 15 vjetë. Sepse kam qenë emigrant në Greqi. Zanati im është ndërtimi, është vreshtaria, është hobi vreshtaria. Pasion. Edhe kam bjell vreshtë atje, kam bjell pjell. Sa? Pra rreth 300 rënjë. Si ka qenë prodhimi si vjet? I mirë. Shumë vërët edhe, nga vërnac, nga muskat, nga sheshtë barë, sheshtë zi, të tila. Edhe pse në kushte artizanale ata tregojnë se rakia është cilësore. Jemi duke mbledhur akoma, sepse kemi mbaruar akoma rrushin. Po e vazhdojmë nga një anë, sepse edhe bidonat e mushtit
nuk na harin, edhe jemi detyruar që dhe nxjerrim aty dhe mbledhim. Fermentohet. Sa ditë le të fermentohet rrushit? Atje varet mbas të mbështirës së rrushit. Mund të marrë nga 8 deri në 15 ditë. Si të ketë mbështirën rrushit? Shuhet vala dhe e lëm del lëngu sipër. Po dolli lëngu sipër, ai ka mbaruar. Edhe në çfarë kazani e bën në kazan? Kazan bakëri. Të tëra të bakërë, më thënë, ka që nga lulaja, nga kapaku, kazani, janë tëra bakërë. Do të rishë në kokë. Do të rishë në kokë, sepse të zjarë i shumët të dëmëtonë, do të bashkë zjarë me kararë, qërë atila, ujnë, po do të jetë i vazhdushëm. Unë në zjerë 19 gratë. Nuk e në zjerë më pakë. Kola Poçi pohon se sasia e rakis që e nxjerr është e konsiderueshme, por problema dhor mbetet mungesa e tregut. Minimumi në një vit më të keq mund të marr 5 kuintal raki. E çfarë bën gjithë këtë problem? I çigjë. Na ka zënë vendin. Se s'ka. Nuk intereson njerëj. Se merr. Edhe kështu që. Për çfarë syë ka shumë prodhim apo? Atë se dimur, ketë një pigrumbullimja, të ketë një diçka, ne së qesim do të asërë, së qesim do të asërë, së qesim do të. E shu që e kemi stok në magazin. Dikur fermentimi i rrushit dhe distilimi me metoda artizanale, bëhej për konsum familjar, por ekonomia e tregut i ktheu banorët e saracinishtës në rakishitës, edhe pse mundi paguhet pak si pas tyre. Ere në mosh, ere në profesion. Aktoria Leida Çeli është bërë pjesë e trupës të teatrit Zini Sako dhe performancën e parë të saj e shënoi në fillimin e këtij sezoni artistik. E kënaqur nga pritja që i bëri publiku, ajo e sheh të gjatë rrugëtimin e nisur në skenën e teatrit të Gjirokastrës. Shtunohet të bëhet tetë, ndërsa Sokrati në bon sfyr, duke i vënë po maskën e derë. Për një vit është bërë pjesë e trupës së teatrit Zini Sako, por në skenën e tij u ngjit për herë të parë këtë shtator me shfaqjen Buzëqeshja e hidhur. Leida Çeli është aktoria më e re në moshë që pandemia e riktheu në vendlindje pas aktivizimit në skenat kryeqytetase. Jeni aktoria më e re e trupës së teatrit Zini Sako, e re në moshë, e re në profesion. Cilat ishin ato ndjesitë e para tuajat kur ju erdhët në këtë institucion të kulturës? Si fillim shumë emocionuar sepse bën atë ndër realitet edhe ti tashmë je pranë një teatri, pastaj jam ndjerë që ditën e parë si në shtëpi. Është hera e parë që ju merrni pjesë në një shfaqje? Nuk është hera e parë që luaj në një skenë, është hera e parë në skenën e teatrit të Gjirokastrës, po më parë kam punuar disa kohë në teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spaj i Vogli, më së shumti angazhuar për shfaqjet e fëmijëve. Kam dhe një shfaqje në teatrin kombëtar, kam patur fatin të luaj me pedagogen time, Rozi Kostani, dhe më pas këtu në teatrin e Gjirokastrës. Atëherë, çfarë të shtyu të kthehesh në Gjirokastër? Po, si fillim pandemia. Mm-hmm. Pastaj oferta për të bashkuar pranë teatrit Gjirokastrës edhe nuk kisha asnjë dyshim për të qenë në këtë qytet. Përveç se që është qyteti im edhe ku diun është një qytet magjik, edhe nuk mund ta refuzosh të jesh këtu. Është shumë frymëzues. Nuk e di, është gjithçka shumë e veçantë. Prandaj jam këtu. Drama që mban autorsinë e autorit Gjirokastrit Hysni Koko e vendosi Leidën në krah të aktorëve me karrierë të gjatë artistike si Liliana Aristani, Klement Konomi, Kudret Alikaj, Rapo Kapurani dhe i dha mundësinë të ritakoj profesorin Milto Kutali, i cili i besoi asaj rolin e vesës, që me karakterin e saj sillte publiku figurën e pastër e të papërlyer nga problematikat e shoqërisë. Shfaqja e parë, e cila ju ngjiti në skenën e teatrit të Zini Sako, është drama Buzëqeshja e hidhur. Patë vështirësi në realizimin e rolit? Çdo proces provash ka ato vështirësitë e ti në varësi edhe të rolit. Çdo rol ka sfidat e ti. Roli i vesës është shumë afër moshës time, edhe kjo mbase më ka ndihmuar që ta përjetoj të gjithë ngjarjen që ndodh në vepër në raport me vesën. Sigurisht që kishte vështirësi përjetimi i humbjes së një personi të afërt siç është për vesën në vepër. Më e vështira për mua ishte përjetimi
shtatzanis, mm-hmm. se në rol është një situatë e tillë. Këtu e kam patur atë vështirësinë se nga që se kam provuar si lejda në jetën time edhe pyesja gjithë shoqet e mia që e kishin kaluar që më thonin ndonjë eksperiencë që të merja sa më shumë. Këtë mund të them që ishte vështirësia. Pastaj çdo që ka shkuar mirë edhe për shkak të punës me që dua ta theksoj me profesorin Milto Kutalin, ai ka qenë profesori im dhe tashti ne punojmë në raportin koleg edhe është një ndjesi shumë e veçantë që ti të punosh me profesorin tënd që të ka filluar që nga fillimi dhe pastaj ti kalon edhe në teatr. Është shumë ndjesi e bukur. Si u prit shfaqja dhe ti veçanërisht pasi isha një fytyrë e re? Po. Un kam marr vetëm dashuri mbrapsht nga publiku. Mendoj që është pritur shumë mirë edhe unë besoj që janë pritur shumë mirë për shkak të atyre që mora mbrapsht edhe them që ka shkuar shumë mirë. Lejda, shikoni skenën e teatrit Zini Sako si një rrugëtim të gjatë? Në fakt po. Më pas e ndikon edhe dashuria që mora mbrapsht herën e parë që ipa në skenë teatrin e Gjirokastrës dhe kjo më pas e më bën të them po pa e dyshuar, po ka edhe një emocion të veçantë të luash në shtëpinë tënde. Je pak më jo se nuk ndodh në teatret e tjera, po këtu ke më shumë përgjegjësi edhe kështu që besoj se do ta shijoj edhe do jem këtu. Saranda ndër vite ekspozuar në Galerinë e Arteve në këtë qytet ka tërhequr interesin e shumë vizitorve që zgjodhën qytetin bregdetar si destinacion turistik. Galeria e Arteve në Sarandë funksionon prej gati një dekade duke ekspozuar në pavionet e saj jo vetëm objektet historike, por edhe etnografinë e zonës. Saranda në paketën e saj turistike si një qytet që ofron mundësi të shumta për vizitorët e saj, ka të përfshirë edhe turizmin kulturor. Një nga atraksionet më të vizituara këtë sezon turistik veror ka qenë edhe Galeria e Arteve Sarandë, ku sipas drejtorit Lefter Çeko, ky vit ka patur një sezon të pasur për sa i takon vizitueshmërisë së turistëve nga shumë vende të botës si Amerika, Zelanda e Re e të tjerë. Për të gjithë artdashësit të vendas, por edhe të huaj, të cilët kanë vizituar Galerinë e Arteve apo edhe të gjithë rjetin muzeal, kanë pasur mundësin të shiojnë veprat e artit ku janë të shumta dhe të larmishme dhe njëkohësisht të shpalosin të gjithë informacionin për turizmin kulturor të qytetit të vjetër të Sarandës. Ishte një sezon i pasur me vizitor të ardhur nga shumë vendet e botës, dhe me thënë që nga Veriu deri në jugun e Australisë, Zelanda e Re, nga Amerika deri në Azi, nga shumë shtete. Në këto muze tona që promovohet arti në piktur dhe skulptur, në muzeun e traditës që ekspozohen Saranda 200 vjeçare me karakteristikat e veta, në arkitektur, në ndërtimet e brëndshme, në llojin e jetesës të bizneseve, të ndërmarjeve që ishin atë kohë, këtu e 200 vjetë për para, si edhe të rrethinave kostumografike që ka si pasuri ky rreth i Sarandës me tetë rrethinat e saj. Turistët gjithmonë të befasuar që në këtë vend me dritë, me detë, krahas këtyre aseteve të çlodhjes, të qetësisë, të turizmit, u bë pjesë edhe ushqimi shpirtëror i vlerave të trashëguara nga mira vite më përpara që i disponojmë me akseset me këto në këto muze tona dhe konkretisht ekspozitat që u bën në Galerinë e Sarandës që ishin rreth 10 në numrin e tyre që përfaqësoheshin me veprat e mjeshtrave, artistëve, piktorë dhe skulptorë nga trevat e Shqipërisë dhe jashtë saj sollën freskinë në informacion mbi artin, kulturën që zhvillohet jo në Sarandë, por në mbar Shqipërinë nëpërmjet kësaj galerie që numëron tani 10 vjet që funksionon dhe i shërben vizitorëve, turizmit, të shtresave të ndryshme, të shkollave dhe shumë e shumë vizitor nga brenda vendit, jashtë vendit dhe nga shtetet fqinj.
Ekspozimi i të gjithë këtyre elementëve me karakter historik dhe bashkëkohor është duke u rritur vazhdimisht dhe qëllimi në vetvete i këtij promovimi qëndron në ruajtjen, identifikimin dhe përsjelljen e kulturës dhe artit tonë nëpër botë. Kemi ardhur në fund për të ditarin informativ lajme. Faleminderit që ndruat në Radio Shqiro Kastra bashkë ndajemi këtu duke lënë shoqërinë e programit tonë në ndërim të këndshëm. Mirupafshim.